Vetëm një në 35.000 të punësuar në vend derdh diçka nga rroga e vet në skemat private të pensioneve. Të dhënat tregojnë se nga mbi 1.3 milion të punësuar, numri i kontribuesve vullnetar në fund të shtatorit ishte vetëm 38.001, thënë ndryshe 2.9% e totalit. Do të ishte te 20-30%, pra. 20-30% të këtyre qytetarve ose të punësuarve duhet kishin të paktën një fond pensioni privat. Të paktën me 1.000 lekë në muaj, të paktën me 1.000 lekë në vit, vetëm paguaje, vetëm ta kesh aty që në rast se të ndodh diçka aty, në rast se ti del me pensionin dhe mendon që të jetosh me pension shtetëror, nuk është e mira jote, nuk është benefiti jot. Të dhënat nga Autoriteti Mbikëqyrjes Financiare tregojnë se nga dhjetori i shkuar e deri në shtator të këtij viti, numri i kontribuesve u rrit me vetëm 1483 individ të rinj. Thëndryshe, skemës ju shtuan çdo muaj rreth 210 vet. Qasja ose njerëzit nuk po futen në fonde pensioni ose po antarësohen, pavarësisht se kjo është komplet falas, pavarësisht se hapja e kontratës është aq e thjeshtë edhe është pa kosto. Biles mund të hapësh një kontratë dhe ti mund të mos paguash kur, ose kur kujtohesh bën një derdhje, bën një kontribut. Edhe gjitha pagesat bëhen nëpërmjet bankës. Në fund të shtatorit, vlera e parave të investuara nga qytetarët në skemat private vullnetare të pensioneve për llogaritet në 6.5 miliard lek. Në raport me fund vitin e shkuar, asetet janë zjeruar me 800 milion lek apo 14%. Në një kohë që qytetarët vijojnë të jenë skeptik, përfaqësues të tregut të sigurimeve thonë se numri i kontribuesve dhe vlera e aseteve do të rriteshin vetëm me miratimin e skemës me detyrim privat-shtet.